Nëna ka ndruar jetë, thot, dhe në kanë sugjeruar që në ditën e 40 mbas vdekjes, së saj të bëjmë një kurban. Nuk ekziston kjo fare. Nuk bëhet kurban kur vdes njëri, as në 40-at, as në 52-at, as në 6 muaj, as në vit, s'ka lidhje kurbani, as pak. Por, është e futur edhe kjo gjë, domethënë, edhe kam bet tek njerëzit, është tradit. Tradit që s'ka argument nga feja e Zotit.